fakt. Blerja e artit nga Ministria e Kulturës, ju vetë si artist si ju është dukur? Po, ka qenë një ide fantastike, në fillim kam dëgjuar se do të jetë një proces i tillë i blerjes së veprave artistike. Kjo ka qenë një ide ditën e kaluar, njëherë shtoj, po që këtë herë e s'pa sukses dhe natyrisht ka qenë shumë e mirëpritur nga ana e komunitetit artistik. Sa është paguar vepra jote? 5.850 euro. 5.850 euro, cili ishte qëllimi fotografisë? Që ta komentojmë pak. Nuk është fotografi, është piktur. Po se, po kom probleme, gjithë në pysin në kompjuter e ke bu, nuk e kom po kompjuter. Është punemi punum vitin 96 në temp magistraturës, konsiston me një poezi të luridit një ndër artistët më të mëdhej avantgard të New Yorkes, dhe kur e kom pas ekspozitën e parë kolektivet në New York vitin 2012, kur e u takova me New York me në tenin me ato rrugt, se cilat janë në formë katrore dhe të drejta në avenit të staqun, e pa është një farkizhe kështu shpitnore mes kësaj pikture dhe krejta soj që kisha punu, pa e pa New York me ato pare. Ah, sa interesante. Ta titulloj Bugi Vugi një Prishtin, New York Prishtin, do më thonë si kure e bilet e aeroplanit që shkruun, dhe pastaj vendosa me vë format matë masë. Faktikisht fillim ka qenë formati 30 me 30, sa MP-a, plaka gramofonit, ndërsa më vonë e këmë përnu në formati 120 cm dhe prapë e ka emnin Bugi Vugi New York, Prishtin, New York. Interesante. Na vjen mirë që jeni vlerësuar nga... Lori, për të kuptuar pak për vlerën, ka qenë një vlerë që e keni vendosur ju vetë, apo është Ministria e Kulturës ajo që e ka bërë si lëvizje? Pra, ajo e ka vlerësuar që kjo vepër arti ka këtë 5.000 plus? Kjo vepër, përmdoj, unë e këmë vëtë shmimin, ndërsa në juri ka qenë artisti njohër ndërkomtare, shqiptare, Sisley Gjofa, dhe natyrisht nëse a e ka vlerësu që kjo vepër e meriton këtë shmim, atëherë është. Unë e këmë shqitë edhe jashtë, unë faktikisht shumë këmë shqitë punime jashtë,